Dollën e lega për të sprovën. Na na formale i dollën. Dollën e lega për. Lega? Po. Po çi do. Po pa. Sa të kesh dorë jos? Më mirë ti majë ti. Sa të kesh dorë jos? Ti si sudi a? Sa i madh je? Sa të kesh dorë jos? Mos si bën. Deri më mirë ti të investoj po. Shton aty. A janë aty? Aty janë. Ku vjen? Rritë teknologjia, përmirësohen kushtet. Ti do i marrësh ti. Interesi publik. A këtë të ndonë. Ri investoni interesi publik. Mall. Ja, më mirë. A mos më thua pse i lodh? Ja, ja. Këmëse ku dule më mba? A ty, tonë. Ku është ty? Këdo kemi këtu, ku është tjetër më? Fred Peza. Qa thonë? Interpretë të burë dhe të fungë. Pa ka, më të brita e gjithë me të drejtë. Me të drejtë. Në dakord, këtë drejtë, këtë ndjesë, për nuk të duke në nuk. Në ndjesë. Interpretëria është, vjen në mision për të lojë emocionale, sharje nuk bëhen se se. Interpretë, sa më rritë e kjarën, bam, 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 bam. Në më këtë drejtë, dakord, se është atyra imit shaj njëri, po që është eshë. Ja, po, se është atyra, po mos e bëj, se është turp, se je burë me finja. Ska lezet, bëjmë debat, ndërpresim, bëjmë, po nuk shan njëri ju. Ofre kërë që këmë keqëtëm, që këmë të mashu. Po pa të shimë, se përmbajmë për publiku, si do tjetë. Shu e kamë, lojë. Së mu themun që është buri mira i, kur e themë publik. Me më që e do letra se në duen. O Fevzo. Ore, po mbaj, ore, mbaj që i respektoj e temën o burë, se ti le ti ki tema fare. Po temën o ndaj e pa pa o burë, ngellim që në kapi gjumë i kënë qërshu. O Fevzo, ti e i pari, pa diskutu. A i shati. Ti e i pari, po të futën kur të, të qënë të istë një anari, ti e përgjipër se e lebur. Këtë vi, këtë anë i të një. Edhe kjo e... Status i Berishë dhe që më në të. Ja di, unë di, për kur të orë të. E me lesë, nuk ishë për tonë, për kur dalim flasë. O shtë të vimë?